Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi përsëri së bashku në emisionin Pa Filtra dhe përsëri do të flasim për Kosovën, duke se Ballkani ka situata gjeopolitike të ngarkuar dhe padyshim aktorët dhe faktorët shqiptar duhet jenë në lartësinë e kësaj kohe të vështirë për të marrë vendime të vështira. Në Kosovë tashmë pas negociatave të fundit, kryeministri Albin Kurti me Bislimin kanë dalë me qëndrime të qarta kundrejt asaj që ka ndodhur në Bruksel në negociatat e fundit dhe sipas Albin Kurtit, për ta kuptuar më mirë këtë qëndrim, unë para se të lajmëroj të ftuarin që do të jetë i lidhur drejt për drejt nga Prishtina, jap kronikën e përgatitur nga NTV Televizion. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se të njëjtën në Bruksel pati një pozicionim të qartë të ndërmjetësuesit kundër Kosovës në takimin me presidentin serb Aleksandar Vučić. Aty tha se u ekspozuar përballë një skenari të emisarit të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak. Ata kanë shkuar shumë larg me goditjen e të ardhmes së Kosovës, theksoi Kurti. Kurti tha këtë të hënë në një konferencë për mediat se Vučić dhe Lajçak ishin të koordinuar në takimin territorial, u ekspozua përballë një skenari të cilën Lajçak dukej se e kishte drejtuar kohë më parë, tha Kurti. Ai tregoi se e kishte prezantuar propozimin e tij për zbatimin e marrëveshjes, ndërsa tha se ndaj tij Vučić dhe Lajçak reaguan me të njëjtën mendim, duke e shpërfillur. Presidenti i Serbisë dhe Miroslav Lajçak reaguan me të njëjtin mendim dhe me të njëjtin shpërfillje të koordinuar. Të dy thanë që ky plan është shumë i realist, tha Kurti. Kurti tha se ose do të zbatojmë marrëveshjen bazike në tërësi, ose s'mund të zbatojmë vetëm ato që i do Serbia. Pra, të nderuar teleshikues, duket qartë se që është një interpretim i kryeministrit të Kosovës. A është më i duri? Sigurisht pa teori absolute, po me teori relative do ta diskutojmë drejt për drejt nga Prishtina me zotin Lisian Perolli, Partia Socialdemokrate. Perolli, faleminderit që jeni me mua. Përshëndetje zot Rinura, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Ju sigurisht nuk kishit nevojë ta dëgjoni kronikën sepse e keni ndjekur me vëmendje çfarë ka thënë kryeministri, po unë do doja një qëndrim të Partisë Socialdemokrate në raport me këto çka ka deklaruar Albin Kurti. Po, që ta diskutojmë sot për daljen e zotrit Kurti dhe zotrit Bislimi në media, duhet pak të japim kontekst se çfarë ka ndodhur përgjatë këtyre 2 viteve, siç është deklaruar vetë zëvendës kryeministri Bislimi. E aneksi implementuesi këtij plani, i arritur në orë, që ka qenë shpjeguës, pra interpretuesi i atij plani, atëherë plani sekuencues i BE-s, i cili doli tash prej këtij rundi të negociatave, e vërteton që pika kryesore e marrëveshjes ka qenë dhe mbetet asociacioni i komunave me shumicë serbe. Ne e kemi thonë, qysh moti, që në momentin që futesh në korniza të caktume të dialogut, pra nëse pranon të dialogosh në një mënyrë të caktume, në këtë rast sipas një procesi i cili ka qenë në Kosovë tash 10 vite, atëherë rezultati i atij procesi nuk mund të jetë ndryshe nga çka është prodhuar më herët. Pra, prodhimi final i mëhershëm ka qenë asociacioni. Sot asociacioni është prap. Dallimi thelbësor është që ky asociacion veç është shku duke u bë më i dëmshëm edhe më i rrezikshëm se sa ai më herët. Në këtë kontekst, me këto korniza, Kurti ka shku me dialogu. Kurti tashmë ka pranu këtë marrëveshje. Ka pranu edhe planin aneksin e zbatimit. Çka ka ndodhë sot, çka mujtë me po në konferencë për media, ka qenë një përmbledhje masive e konspiracioneve që kinë se BE pas ka ndërtuar kundër Kosovës, respektivisht kundër Kurtit si pas ti. Pra ju po përdor një sarkazm për çfarë deklaroi Kurti, ja? Me sa unë kuptoj. Nuk është vetë sako, është në fakt mënyra ti për mund zjerë për një situatë në të cilën ai vetë është fut. Pra, shikojeni kontradiktën në cilën po e nxjerr nga marrëveshja e Ohrit. Ai po thotë që problem është sekuencimi i pikave me të cilat duhet të implementohen. Po para disa muje, kur në shkru kja marrëveshja, a i krenohi me faktin që asë një pike marrëveshjes nuk është më rëndësishme se sa tjetra. Pra të gjithat në hierarkinë e vlerave dhe të rëndësis e kanë të njëjtën vlerë dhe rëndësi, ndërsa sot a i potenton mi ajab një rëndësi edhe një vlerë vetë pikave. Pra këtu nuk kemi ndo një kontradit për mbajtësore, pra a i nuk është duke e kundështu marrëveshje në përmbajtja. A i po thot si vetëm në Partisë Socialdemokratë, Kurti do duhet ta pranoj asociacionin pa njohjen reciproke, sepse në fakt thembra e Akilit kjo është. Qofse do pranohet njohja reciproke, sigurisht edhe asociacioni ndoshta mund tolerohet deri në degradim
të një Republike Sërbse në Kosovë, po njohja reciproke është ajo që i e komplikon, apo jo? Po shikoni, këta njohjen reciproke tashme kanë hes nga fjalori plotësisht. Ajo nuk është më kërkesë as e Kosovës, e as nuk është ndonjë kurs që e ka vendosë BE-ja. Shikoni se çfarë thot pika e fundit në planin që doli para disa dite për implementimin e marrëveshjes. Thot, pas të gjithë implementimit marrëveshjes, fillojnë negociatat për marrëveshjen ligjërisht të obligueshme për normalizim gjithëpërfshirës të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Pra nuk po flet në atë pikë për njohje në mes të Serbisë dhe Kosovës, por për normalizim gjithëpërfshirës. Pra ju nuk po ju toni edhe teksti me të cilin Kosova tashmë do të futet në negociata me Serbinë. Drejt. Pra socialdemokratët në një farë mënyrë nuk besojnë që përkatësia kombëtare e dy negociatorëve të Bashkimit Evropian, si Borrell ashtu dhe Lajçak, ka të bëjë me situatën, se janë dy vende të cilat nuk e njohin Kosovën, ë? A implikon kjo, po themi, negociatat? Jo, tashmë Bashkimi Evropian funksionon me një lloj, si të themi, vendimi sa i përket Kosovës dhe Serbisë, e cila është rezoluta 144 dhe pavarësisht nga janë përfaqësues të BE-s, nëpërmjet asaj kontrate, le ta themi, ata komunikojnë edhe i zhvillojnë negociatat. Këto farë idetë që nacionaliteti tyre ose prejardhja për nga vinë mund t'jenë problematike për procesin negocius, janë në fakt hyjnë në grupin atyre teorive konspirative që kurti tashmë po i hedhë në opinionin publik në mënyrë që t'i mjegulloj ujrat. Po, ujrat janë të pastër. Kurti e ka pranuar asociacionin, ai nuk ka asnjë kontradikt për përmbajtjen e marrëveshjes, ai vetëm është duke u munduar me shty implementimin e saj. Aty çndron kontradiktat. Pra, ju thoni që nuk e ka pranuar, vetëm po shtyn kohën kur do ta implementoj. Qëndrimi i Kurtit në, po themi, analist politike socialdemokratëve, është që Kurti e ka pranuar tashmë, vetëm po shtyn ditët. Po, absolutisht, shikoni planin e implementimit që publikoi BE, shikoni edhe atë të Kurtit. Aty nuk ka dallime përmbajtësore, për posa sa i pjesës që duhet të dërgohet në kartën, do më thonë duhet të futët në OKB marveshja gjana tila, të cilat ato nuk do të bëhen absolutisht, pjesa tjetër, implementimit të marveshjës e njohjes e dokumenteve të tjera, të gjitha janë identike, që ka dalën për planit të BE-s edhe planit të Kurtit, është veç hierarkia e veprimeve për implementimin e atyre pikave. Pra nuk ka ndonjë dallim substancial atë. Edhe kjo është problem në vetvete. Nuk ka dallim substancial, po ka dallim substancial nëpërmjet Bashkimit Evropian edhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Për fat keq, Bashkimi Evropian nuk është akoma Shtetet e Bashkuara të Evropës, pra duke ju referuar kësaj shprehje, të këtij definicioni, unë i referohem dhe kompetencave që kanë në organizimin në thonjza federal Bashkimi Evropian, që për fat keq ka një monedhë të përbashkët, ka 27 politika të jashtme, ka 27 ushtri, ka 27 interesa të ndryshme dhe ka dhe Komisionin Evropian, që është edhe parlamenti që janë në nivel në thonjza federal. Me propozimin publik që mbërsa unë i kam lexuar zhvillimet në Kosovë, ka qenë Ramusha Radine që ka kërkuar në mënyrë konstante që SBE-ja të hyjë në negociata. Do me thënë, të mos bëhen negociatat, vetëm e bëhen e cila her pasere dashje pa dashje i kalon gjitha proceset në kalendat greke, në termin, po themi, simbolik të fjales, nuk ka të bëjë me Greqinë, po duhet futur SBE-ja si një aktor i cili është i vendosur imponues dhe sigurisht është më i qëndrushëm në pozicionet e tij. PSD-ja në raport me këtë qëndrim? Ne besojmë fuqishëm që Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të jenë të involvuara sa më shumë në procesin negocius në mes të Kosovës dhe Serbisë, dhe ato e kanë shprehur këtë gatishmëri në përmjet në bështetje së procesit të dialogut. Tashmë SBE-ja ka një përfaqësues të veçantë, i cili është zotëri Escobar, që deklaron çdo herë që është në mbështetje të Kosovës, është në mbështetje të arritjes së një marrëveshje përfundimtare, edhe që mbështet procesin negocius në të cilin e negocive në Bashkimin Evropian. Po këtu nuk ka dallime në mes të SBE-ve dhe BE-s, të dyja po dojnë të njëjtin proces. Jo, dallimet për qëndrime nuk ka, por dallime në performancë ka dhe ka shumë.
Dhe ndaj sugjerohet politikisht që në atë tavolinë ku është Bore dhe Laçak, është Vučić edhe Kurti, të jetë gjithmonë edhe Escobari, apo një ngarkuar special i presidentit të SBA-s për dialogun, pse të mos jetë. Këtu s'mund të them që pajtohem ose nuk pajtohem me këtë deklarim. Unë besoj thelbësisht që çfarë është arritur me marrëveshjen e Orit ka qenë jashtëzakonisht të dëmshme, edhe sot çka po gjejm për dy liderëve është mosgatishmëria që ti qëndrojnë mbrapa fjalëve të cilat i kanë për të cilat janë dakorduar në BE. Pra edhe po të ishte zotëri Escobar aty, prapë se prapë e njëjta sekuencë e veprimeve, e tensionimeve edhe e armiqësisë në mes të dy vendeve do të ndodhte. Sepse këta dy lider po duket që nuk po dojnë me arrit me implementu ato që tashmë kanë arrit gojarisht në ohër. Kështu të paktën po qëndrën për momentin procesi negocius. Po që ka mund të themi këtu është që bile edhe me fjallë të Kurtit të cilat i ka thonë edhe ma herët. Ma dëmshme është për Kosovën që të futët në një korniz negociuse dhe të dalë pastaj, sepse personi cili del nuk e merë dëmin, por e merë Kosova, si që po në shojmë tash me sankcionimin që beja po ja bën Kosovës në momentin që Kurti po e tensionon situatën e vëri, pra ma mirë është që të mos shkosh në negociata me kornizat të caktu ma farë, pra të mos zhvilloheshin ato negociata, sepse Kurti tash me ka përmdu diska, a i ka ofru diska në tavullin, plani Franco-Gjerman, aneksi zbatus, edhe kë implementus nuk kanë pikë prej sjelli, kanë dalë prej negociatave, prej fjalëve të këtë në dy liderve, prej ndërmjetësusit, edhe këta jenë pajtu me këto. Pra, jenë pajtu me marveshën, jenë pajtu edhe ma aneksin e zbatimit. Qka po pritet prej tyre tash, është që fjalë cilat i kanë dhenë, ti bëjnë vepër, edhe aty pungecin këta. Si pas jush, më i pa dëshiruari për të bërë marveshjen, midis dy aktorve politik, Aleksandr Vučić dhe Albin Kurti, kush është ai që nuk e dëshiron më shumë këtë marveshje? Sepse ju rastisht e thatë që, për shumë, kujtojmë Orin, strategjin e largimit e pati Aleksandr Vučić. Në të fundit, Bruxellin e pati Albin Kurti. Pra ka një loj sinkronizimi në mos dashjen e arritjes rezultateve? Qikani, për këta dy lidera kanë një gjëtë për bashtë, edhe kjo është mënyra se si e bëjnë politikën kryesisht për performim dhe për të kënaqë opinionin publik. Kurti e din këtë farpune që sa më shumë që zgjasin tensionet me Brejon, aq më i popularizuar të tjetë. Këta e ka po dhe në sondazhe, këta është edhe në diskutimet që bëhen për ta. Pra, në dy anë të kufinit, ka lider të cilë nuk janë të gatshëm me arrit marveshjet të caktume, edhe përfundojnë në teori konspirative si që po mësot me Kurtin edhe si që kemë po para do dite me Vučićin. Por nuk mund t'i kërkoj llogari dikujt që nuk është në vendin tim, unë i kërkoj llogari kryeministrit tim, i cili është pajtu në një korniz të caktume të dialogut, prej së cilës ne tashme kemë ditë cili ka me qenë rezultati, dhe kur është arrit e rezultat, kjo ka premtu që atë rezultat do të implementaj. Pra tash, qëfar do lloj stagnimi që kryeministri Kosovës e dhenë, faturën po pagun Kosova, dëmin po pagun Kosova. Gjithmonë, jo vetëm kjo kryeministrë dhe ata para këtitë, kanë bërë dëme cilat i paguaj gjithmonë Kosova. Marveshja është e 2013. Dëmi që kjo kryeministrë e ka bo, është shumë fesh ma i malë sëso i marveshjive të maheshme. Që po lexoj edhe një pikë që doli para disa dite në aneksin implementus të BE-s. Thot, ndërprerja funksionimit të strukturave të administruara nga Serbia në Kosovë, pra strukturat paralele, dhe transicioni tyre, si që është të përshtashme, bëhet brenda instrumentit vetë menaxhimit, pra brenda asociacionit. Në vitin 2013, kër është nënshkru marveshja, strukturat paralele të Serbis në Kosovë kanë pas të transicionohen brenda institucioneve të Kosovës. Dërsa sot, do të krijohet një sistem paralel, që po quhet vetë menaxhim, që është në fakt asociacioni me kompetenca ekzekutive, i cili do t'i merë ato struktura të administrume nga Serbia dhe do t'i integrej në Kosovë. Pra është edhe një hap ma keq. Te as nuk keme pas në kontrol atë asociacion,
as nuk kemë mujt me i shujt ato struktura paralele që tashme janë aktive atje dhe të cilat udhëhiqen nga bandat kriminale. Pra, jo vetëm që zotri Kurti ka kthyer në pikën zero gjithçka, e ka bërë edhe ma kesh këtë farbune. Edhe këta nuk duhet, nuk ka asnjë qeveri e kalume dëshme që mund ta shpëlaj nga kjo gjë, sepse ai ka arrit marrëveshje për këtë farpunë. Ai e ka përgjegjësim për këtë punë. A është kjo ministrat e kaluar? A është kjo një strategji e Albin Kurtit për shkuar në zgjedhjet parakoshme, ti fitoj ato siç po e thon sondazhet? Dhe sigurisht menaxhoj me dorë të hekur situatën e brendshme politike, pastaj të marrin ndoshta edhe qëndrime më të buta me ndërkombëtarët. Shikoni, po të ishte Kurti parimor, edhe në momentin që, siç e thashta, i vjen një marrëveshje tek i Torllivit, siç i erdhi ajo e Ohrit, atëherë parimisht do duhet të jepte dorëheqje dhe vendi të shkonte në zgjedhje. Por ky nuk është parimor. Ky nuk don më shku në zgjedhje sepse tashmë e ka pushtetin. Nuk i duhen zgjedhjet e reja. Çfarë do kërcënimi për zgjedhjet që mund ta bëj ajo është fiktiv. Sepse ose e bën ose nuk e bën, nuk ka s'ka më fol për këtë vargunë. Dhe sot, ndoshta keni mundur me përcjell në konferencë për media, ajo tregoi edhe një herë arrogancën e numrave, duke thënë që potencialisht e shuhën opozitën nëse shkon në zgjedhje. Opozita nuk ka më shujt. Opozita gjithë në Kosovë gjithmonë do të ketë opozitë, edhe opozitë të zëshme e kritike ndaj tij. Pra, nëse dalë më shku në zjedhje, duhet qysh sot më shku në zjedhje. Ska që ka kërcënjan me zhduke të opozitës aj. Por, letë po e thajmë këto, letë mbetet, aj nuk shkon në zjedhje, sepse aj tash me ka pushtetin. Pra, po, qëfar do kërcënimi që mund të aket për zjedhje, ka fiktiv. Edhe nuk është as pak parimor. Sigurisht, kur flasim për politikë, të qënurit parimor është në qikë fenomen modest edhe në burat e shtetit të vëndeve të mdhaja, ku demonstrojt më mirë bushtetësia. Po edhe këtë voglat cilat janë të shtypura nga vëndet të mdha, ka patur burra që kanë ditur tjenë, po themi, të bushtetas. Po në raport me opozitën të dojë unë, a është opozita në sinkron partite ndryshme për të ndalur, po themi, këtë shpejtësi që ka marrë Albin Kurti edhe në përmjet sondazheve, cilat për fat keq, a i po merë konsensus ke qytetarët, të cilët janë përdorur historikisht për interesa partijake dhe elektorale, dhe po humë konsensus ke aleatët ndërkombëtar, ata strategjikët, të cilët nuk janë vetëm aleatë Kosovës, po janë aleatë kombis shqiptarë. Nësa e tyre është njohur Shqipria, nësa e tyre u qlirua Kosova, sigurisht edhe UÇK-ja dha kontribut, po pa NATO-n, ju duhet ishit si pas me e akoma në Serbi. Nuk mund të komentoj rrjedhën e historisë, nuk e di si do të ndodhe, por shka mund të them për opozitën parlamentare në Kosovë, është që në këto momente opozita ka përfundu në kornizën hegemonin e Kurtit. Pra nuk kanë qenë konsistent që ta kritikojnë marrëveshjen të cilin ai e ka arritë, që është e dëmshme, por në një moment kanë folur pro marrëveshjes se si duhet të implementohet asociacioni, në një moment tjetër kanë kritiku Kurtin për implementimin e atij e asaj marrëveshje ose të asociacionit. Pra nuk ka pas koherencë nga subjektet parlamentare opozitare sa i përket marrëveshjeve të fundit që Kurti ka arrit. Duhet ta kuptojmë që në momentin që në përfundon në hegemoninë e pushtetit, pra ti e kritikon pushtetin vetëm për veprimet e caktume, ndërsa për veprimet e tjera ti i e mbështet ose i e neutral, atyre ti e ke humbe te e në mëta. PSD ka qenë e vetëmja parti aso kohë që ka dalë kundër ndërhyrjeve të qeverisë në veriun e Kosovës me polici, sepse ne besojmë thelpsesht që problemi i veriut atje nuk është problemi sigurisë, nuk është problemi cili zgjidhet me polici, po është problem politik që duhet i japet përgjigje politike. Dhe kemi partitë opozitare, parlamentare, po, më që kanë mbështetur cila është përgjigja politike sipas PSD-s, pastaj partitë të tjera. Sipas PSD-s, zgjidhja politike e veriut të Kosovës, cila është? Ne para disa viteve e kemi treguar që si që dhash ma herët, në momentin që pajtohesh me kornizat të caktume të dialogut, do të prodhosh të njëjtat rezultate. Pra ndaj duhet të ndryshojnë këto korniza. Për neve ka qenë më rëndësi që të lejojmë
vetëvendosjen e popullit në anën e veriut të Kosovës dhe jugut të Serbisë. Pra të ketë një ripërcaktim të kufive dhe të pyetën qytetarët në të dy anë të kufive se në cilin shtet dëshirojnë të qëndrojnë. Ajo është vetëvendosja që mund ta kenë popujt për veten pra, edhe për të armën. Pra, i referohesh edhe në teori më praktike një shkëmbimi territoresh apo jo? Shkëmbimi territoresh më shumë ka konotacionin gjeografik që do të bartet qyteti me qytet ose fshati me fshat. Ripërcaktimi i kufive në fakt flet më shumë për qytetarët atje. Pra, ne jemi të interesuar që ta përmirësojmë jetën e qytetarëve e jo aq shumë të brengosemi për gjeografinë e dy vendeve, sepse në fund të ditës është jeta e njerëzve që është më rëndësishme se sa toka. Prandaj, çfarë do marrveshje që i zhdesh me u arrit në mes të Kosovës dhe Serbisë, fillimisht duhet ta ketë në thelb të saj njohjen nga Serbia, edhe pastaj ta shohim se si duhet të arrije deri te ajo njohje. Për neve, një prej projekteve që ka qenë valide, ka qenë ripërcaktimi i kufive, i cili një herë për gjithmonë do të jepte përgjigje konfliktit Kosovë-Serbia dhe do ta mbyllte atë konflikt në mënyrë që të hapi rruga për dy vende fqinje që të zhvillohen në të ardhmen në një të ardhmet përbashkët, ndoshta edhe i gjithë Ballkani, edhe të futen në bashkimin evropian siç edhe kemi synimin bashkarësh. Po, Partia Social-Demokrate, këtë qendrim sigurisht nuk është se është lajm patjetër, po është i vjetër, është ju keni qendruar stoik këtij qendrimi dhe këtij propozimi politik. Po, a ka bërë Partia Social-Demokrate studime fatibiliteti, që do thot, sa humb ka pikpamja financiare, sepse çdo gjë bëhet për ekonomi, dhe sa fiton në rast se do të funksionoj ky propozimi juaj, dhe duke kujtuar që veri ju është pjesa më e pasur e Kosovës? Për neve më rëndësi është fillimisht këtë vullnet politik që të arrijet zgjidhja, dhe këtë vullnet politik tashmë nuk përshohim nga qeveria Kosovës, as nuk përshohim nga qeveria Serbisë. Për neve më rëndësi është me propozu zgjidhjen. Këto teknikalitetet pastaj, ose sistemi pros and cons të marrëveshjes, duhet të shihen në momentin që ka vullnet politik për mi vendos ato. Por, në munges të vullnetit, ne nuk mund të flasim aqë shumë për detajet, sepse ato detajet do të ndërtoheshin për gjatë procesit. Qka është më rëndësi, është që kornizat e dialogut që jenë të vendosur atash duhet të ndryshohen urgjentesht. Sepse në njërën anë është duke u instalu një organ i ri paralel pushtet i tret në Kosovë, i cili do të shkaktoj dëmet tepër në dha Kosovës, dhe në anën tjetër nuk po arrijet marrëveshja përfundimtare me Serbinë. Pra jemi duke folë për një proces dialogus i cili potencialisht mund të zgjas me vite tona edhe nuk do të kryhet. Edhe kjo është problem shumë i madh sepse ne nuk kemi kohë për të humbë. Ne du të tashmë të ishim rrugës drejt integrimit në bashkimin evropian, du të ishim drejt rrugës për zhvillim ekonomik, për ndryshim të sistemit shëndetësor dhe sistemit arsimor në Kosovë, dhe asnjë nga këto s'po e shohim, sepse kemi një pushtet i cili më shumë është interesuar me kop çdo segment të shoqërisë, me e shtri autoritetin e vet çdo kund, sesa që të ofrojë zgjidhje të rrismirçeni në qytetarëve të vet. Drejt. Fakt, dua të sjell në vëmendjen tuaj që padyshim është një kontrapunto i qendrimit tuaj politik. Ramush Haradinaj ka kujtuar dhe njëherë që Kosova në NATO është zgjidhja. Që do të thotë, po hyri Kosova në NATO me këto territore, sigurisht që Serbia do të ishte shumë e kujdesshme kur të vepronte brenda një territori të NATO-s. Do kjo mund të lexohet edhe si frikë nga ndaj përplasjeve ushtarake. Futja propozimin që bën një ish kryeministër që një se si funksionon shteti, sigurisht ka edhe backgroundin e vetë. Ju si e gjykoni këtë propozim? PSD-ja që ndrim ka për futjen, kur thua automatikisht, edhe për vendim politik, jo për kritere teknike, nuk i ke plotësuar, i ke plotësuar, po vendim politik si që morë për Shqiprin fundit. Në një kod vështirë, kur nga pikpamja teknike do të kishet vështirë të kalon të provimin, me vëndlet politik, ajo hyri dhe është sot antare me drejta dhe detyrime të plota e NATO-s, North Atlantic Treaty. Kosova e ka
qysh moti orientimin drejt NATO-s dhe ai orientim është i sakt, i drejt dhe duhet vazhdoj prap. Problemi është, si me çdo organizat tjetër, duke përfshirë Bashkimin Evropian dhe Organizatën e Kombeve të Bashkume, këto organizata funksionojnë me, si të themi, fjallin e përbashkët të gjitha vendeve antarët e saj. Për momentin, nëse nuk jam gabim, janë 4 antarët e NATO-s të cilat nuk e njojnë pavarësinë e Kosovës, dhe në momentin që nuk e njojnë pavarësinë e saj, ato do të kushtëzojnë hyrjen e Kosovës në NATO. Pra, për neve orientimi është i qartë, duhet ecim drejt NATO-s, por edhe duhet të kuptojmë që 5 vendet e BE-s dhe 4 vendet e NATO-s që e kanë kushtëzu Kosovën, e kanë kushtëzu njohin e Kosovës, e kanë bërë sepse po dëshirojnë që Kosova dhe Serbia të arrinë marveshje përfundimtare dhe gjithë përfshirëse me njëra tjetërin. Tash termi ka ndryshu, termi po thotë normalizim gjithë përfshirës, por deri vonë ka qenë njohje e ndërsjellë në mes të Kosovës dhe Serbisë. Pra, as Spanja, as Qipro, as Rumania, as Slovakia nuk dëna një, pa e përfundu në procesin negocius me Serbinë dhe aty që ndrën thelbi çështjes. NATO-ja nuk do të mund të na pranoj neve brenda, pa e arrit marveshjen Kosovë-Serbia dhe këta e kanë bët tashmë të qartë të gjitha vendet e NATO-s, e ka bët qartë edhe BE-ja për organizatën e vetë, e ka bët qartë edhe OKB-ja. Pra, orientimin gjithsesi, zotëre Haradina e duke këtë drejtë, problemi është që për të arrit deri në pikën përfundimtare të antarësimit tonë, ne kemi, si që thajtë te, detyrat të shtëpisë cilat duhet t'i kryjmë, po, e që janë të domosdoshme sepse ato për në kushtëzojnë tash. Ju jeni i ri në moshë, po sigurisht keni pasionin e ideali me perspektivë në politikë për sa unë kuptoj, ju e dini që geopolitika nuk ka një shpejtësi statike, ka një shpejtësi të ndryshme, nuk lëviz me të njëjtën shpejtësi. Mund të ndodhë shqetësimi i shumë njozve të Balkanit është nëse Serbia do të kaloj vërtet nga Oksidenti, apo do të rinë nga Rusia ku ka qenë gjithmonë. Dhe në qofë se ndodhë që Serbia shkon nga Rusia, pa dyshim që ky vullnet i qytetarëve të Kosovës do të ishte, do bëhe brenda 24 orësh, për të garantuar territore dhe stabilitete. Apo jo? Shiko, këtu mund të them edhe një dështim epokal të Kosovës, ka ndodhë në momentin që filloi lufta në Ukrainë. Leximi kryesor që e kanë marrë ndërkombëtar nga Kosova ka qenë që këtu është duke u bë para përgatitje për luftë në mes të Kosovës dhe Serbisë. Kryeministri i Kosovës dhe presidenti Osmani në çdo paraqitje publike, qoftë vendore, qoftë ndërkombëtare, kanë folë për luftën edhe sëse Vučići është Putini i vogël i Ballkanit i cili po shikon në çdo moment ta kris luftën. Por lërë që kjo dolje pa vërtet, kjo shkaktoi edhe disa gafe të jashtëzakonshme të qeverisë tonë, e që bën pastaj edhe Bashkimin Evropian, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës të insistojnë me çdo kusht që të bëhet asociacioni i komunave me shumicë serbe. Mos ta harrojmë, para 2 vite e gjysë kemi deklaratën e zotrit Escobar, i cili thot tekstualisht, çfarë do marrveshje që arrin palët me njëra tjetrën është e pranueshme për SBA-t. Pas kësaj deklarate, pas luftës në Ukrainë, një vit më vonë, Escobar, Lajçak, Borrell dhe të gjithë palët e interesume, një zëri po thojnë, duhet të implementohet asociacioni. Asociacioni është qendra dhe nuk po lëviz, dhe ky është problem i madh. Dhe këto është dështimi më i madh i Kosovës, në fakt është dështimi më i madh i zotrit Kurti. E ka lexuar gabim situatën në Ukrainë dhe në vend se të shfrytëzoj momentumin diplomatik, interesimin e madh që BE-ja dhe SBA-t e kanë shprehur për arritjen e marrëveshjes përfundimtare, ai bëri regres të jashtëzakonshëm dhe sot përballemi jo vetëm me një marrëveshje shumë të rrezikshme, shumë dëmshme, po edhe me sankcione të vendosura nga BE-ja që po i shkaktojnë miliona Kosovës në investime. Drejt. Pyetja e fundit dhe sa më telegrafik në përgjigje. Ju i besoni projektit të bota serbe? Është ai funksional? Këtu nuk di çka të them, nëse është funksional dhe vjen në funksion, atëra aty duhet t'i japim ne përgjigjen,
për momentin çka duhet bëj Kosova është të jetë konstruktive dhe të ofrojë një zgjidhje permanente për marrëdhëniet Kosovë-Serbi. Ne e dim që kemi një fqin i cili ka pretendime territoriale ndaj nesh dhe prandaj kemi shku në negociata në BE që këto pretendime të shuhen dhe të normalizohet marrëdhënien mes të dyja vendeve dhe çfarë do avancimi i një Serbie madhore, siç mund ta themi, duhet të diskutohet në momentin që ajo vjet në funksion. Për momentin nuk po është ashtu. Pra është pretendimi i Serbisë për Kosovën dhe ne që domosdoshmërisht duhet të tentojmë të normalizojmë marrëdhëniet me njohje reciproke të dyja vendeve. Në historinë politike është kohë që i vërteton teoritë dhe hipotezat. Unë ju falenderoj që ishi drejt për drejt në emisionin Pa Filtra dhe ju personalisht ju uroj suksese në karrierën tuaj politike. Faleminderit zotë Rinua. Kënaqësi. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues. Ky ishte emisioni për sot. Bashkë shihemi në atë të radhës. Nga unë Artur Nura, miru pafshim.